Ku të doni ju. O mona, na mbyte me atë duhanin, të lutem tani. Lere duhanin, hajde. Gati, do fillojmë. Po fillo. Sepse ju do të kuptoni diçka. Zoti Kryemadhi, zoti Meta nuk ishin familjar. Jam zonja, o shoku. O, amigo mio! Sa është dëmi shkaktuar dhe kush është bërë ky dëm dhe ky korrupsioni. Na falni se kemi tetën pak si pa qejf. Tani do kënaqeni. Dy edhe seksi bet në dy dhe korrupsioni bet në dy. Ore ditë zi, po që nke vagabond ti? Monika thot bet në tre, problemi që thot në shumë, në pesë. Problemi Po të sjell dy teze dhe tri daja, a ka zbritje çmimi? qëndron, jo, nuk e di ato lloj stilesh Kama Sutra, Jo, jo, o Monika. O, ti që lak. Lak. O, njeri i mirë që lak. Korrupsioni pasiv, korrupsioni aktiv parashkruhet, por në kur vjen relatimi, E ta madrish umë. emër mbi emër korruptuesi dhe Cakrani është shumë i indinjuar, sepse kishte pritshmëri shumë të mëdha. Ua, kush i smurër? Po kush i smurër? E, plaka tash. Plaka, plaka.